Ish-mbrojtësi Rezart Dabulla analizoi golin e parë që Shqipëria pësoi ndaj Polonisë, atë të Robert Lewandowskit. I ftuar në studion e emisionit Megasport, Dabulla bëri fajtor kapitenin Gjimshiti, që sipas tij kishte për detyrë të markonte sulmuesin e Barcelonës. Te goli i parë i Polonisë, gaboi portieri apo mbrojtësi? Gaboi Gjimshiti, portieri ishte pas gabimit të Gjimshitit. Lewandowski ishte lojtari i Gjimshitit, në një moment iu shkëput atij, në një fraksion gjysëm sekondi. Nuk po them që nuk e mbuloi mirë gjatë gjithë lojës, por në një moment që iu krijua, me cilësinë dhe bagazhin që ka, u shkëput. Shkoi atje ku ishte pika më e dobët për shtatlartësinë. Portieri vjen në plan të dytë. Pa u gjuajtur kornja, Lewandowski është tek e tek me Gjimshitin. Kapen me duar, në një fraksion sekondi ai e shtyn dhe gjen kohën. Lojtari i madh atë ka. Kërceu dhe e futi topin në rrjetë, aq mjafton. Krosi ishte perfekt, Hysa ishte i treti, nuk mund të pretendojmë që do të mbulojë Lewandowski në luftën në ajër, deklaroi Dabulla. Mesfushori Anis Mehmeti nuk mori asnjë minutë kundër Polonisë, por pavarësisht kësaj, ai shpreh keqardhjen për humbjen e kombëtares. Ndër të tjera ai deklaroi se kuqezinjtë bënë një paraqitje të mirë, ndërkohë që vlerëson maksimalisht miqësoren me Ukrainën. Normalisht që jemi të mërzitur, sepse kemi bërë një ndeshje shumë të mirë ndaj Polonisë. Kemi krijuar disa raste të pastra për gol. Ndaj Ukrainës, edhe pse është miqësore, çdo ndeshje e kombëtares është shumë e rëndësishme dhe ne do të japim maksimumin për ta fituar këtë ndeshje. Ukraina është një skuadër shumë e fortë dhe unë zotohem nëse do më jepet mundësia të luaj, do të jap maksimumin në çdo moment. Grumbullimi në kombëtare është krenari shumë e madhe për mua dhe familjen time. Është e qartë që jemi të mërzitur akoma për rezultatin e ndeshjes së fundit. Jemi duke punuar shumë për të zhvilluar një ndeshje shumë të mirë ndaj Ukrainës. Siç e thashë, ndonëse është miqësore, ne duam të tregojmë vlerat tona dhe të marrim një rezultat pozitiv, u shpreh Mehmeti nga Valencia për FSHF TV. Mbrojtësi i kombëtares shqiptare, Ardian Ismajli, deklaroi se skuadra meritonte më shumë ndaj Polonisë dhe se i mungoi paksa fati. Besoj që kemi merituar shumë më shumë. Kemi pasur shumë raste për të shënuar dhe normalisht që jemi shumë të dëshpëruar, sepse duke e parë si shkoi ndeshja, me të vërtetë që e kemi merituar kualifikimin për finalen e fazës play-off të Botërorit. Por ndonjëherë futbolli është kështu, ta kthen shpinën dhe fati nuk ishte me ne, por shpresojmë për më shumë fat në të ardhmen. Kjo ndeshje na shërben për t'u rritur shumë më shumë si futbollist dhe si grup për të ardhmen, thotë Ismajli. Ai shprehet se ndeshja e 31 marsit ndaj Ukrainës ka rëndësi dhe synohet një rezultat pozitiv. Çdo ndeshje kombëtares është e rëndësishme. Kjo është një miqësore, nuk është e lehtë pas asaj ndeshje ndaj Polonisë, por ne jemi një ekip profesionist dhe i kemi kaluar edhe këto sfida dhe do të besojmë që me Ukrainën do të marrim një rezultat sa më pozitiv. Sakaq, mbrojtësi kuqezi shikon përpara dhe flet për sfidat e ardhshme të kombëtares, duke nisur që nga edicioni i ri i Ligës së Kombeve. Besoj se në shtator që nis Liga e Kombeve është një hap i rëndësishëm për neve në aspektin që duhet ta fitojmë patjetër grupin, pasi jemi ekip më cilësor se ekipet e tjera dhe siç e dim, nëse fiton grupin e Ligës së Kombeve, udhëtimi është pak më i lehtë. Aty do të fillojmë ne dhe më pas do të shohim edhe grupin për Europianin 2028, kështu që do t'ia lëmë kohës dhe do të shohim me çfarë kundërshtarësh kemi të bëjmë, thekson Ismajli, teksa në fund ka edhe një mesazh falënderimi për të gjithë tifozët shqiptarë. Tifozët i falënderojmë nga zemra, gjithmonë janë numri jonë i 12, sepse e patë edhe vetë në Poloni atë ambient të jashtëzakonshëm, ku ishin 4-5 mijë tifozë shqiptarë në stadium dhe shumë të tjerë duke na shikuar nga televizioni. Shpresoj që në të ardhmen t'ia kthejmë, siç ua kemi kthyer me Euro 2024 dhe tani edhe me suksese të tjera, tha Ismajli për FSHF TV. Trajneri i kombëtares shqiptare Silvinjo doli në një konferencë për mediat pas humbjes kundër Polonisë. Ai u shpreh i zhgënjyer për rezultatin, por jo për paraqitjen e lojtarëve tanë. Ndër të tjera, braziliani vuri edhe një herë në pah cilësitë e polakëve dhe në fund deklaroi se po paguajmë një çmim të madh që nuk e mbyllëm ndeshjen në kohë. Jam i zhgënjyer për faktin që nuk arritëm të mbyllnim ndeshjen pas shënimit të golit, por nuk jam i zhgënjyer dhe nuk më ka mbetur peng loja. Jam shumë krenar për lojtarët, atë që ne kishim menduar ata e bën në fushë. Kemi pasur një ndeshje kundër Polonisë, një skuadër që është mësuar në Europian, botëror, ka lojtarë të nivelit të lartë dhe po ashtu një trajner shumë të mirë. Praktikisht, në 12-15 minutat e para, e prisnim që të bënin shumë presion, por qëllimi ynë ishte të rinisnim dhe arritja në zonën e kundërshtarit dhe arritëm të shënojmë. Ata nuk kanë në fakt vetëm 2-3 lojtarë të mirë që luajnë për skuadrat më të mira të botës. Por në fakt, të gjithë lojtarët janë të nivelit të lartë fizik. Është mëkat që nuk arritëm dot ta mbyllnim ndeshjen, por futbolli është i tillë dhe kjo ndodh në një finale të Championsit ose në Kupën e Botës. Jam i zhgënjyer që nuk arritëm dot të shkojmë përpara se vërtet kishim mundësi. Me gjithë respektin për skuadrën polake dhe trajnerin, por besoj patëm mundësi të ecnim përpara. Në fakt jam i trishtuar dhe i zhgënjyer për rezultatin, por luftuam kundër një skuadre shumë të fortë. Nisëm punën tonë që nga janari për këtë ndeshje. Kontrata është deri në muajin korrik dhe më pas do të vendosim. Ka qenë një rrugëtim prej tre viteve ku ka ndodhur çdo gjë. Ka pasur lojtarë që kanë luajtur 90 minuta të dielën dhe mërkurën, ka pasur lojtarë që nuk kanë marrë minuta fare dhe pa skuadër fare. Ajo çfarë ka bërë diferencën është se kanë bërë mirë për ne. Jemi një skuadër në rritje. Jam krenar për mënyrën si janë prezantuar në ndeshje. Ata lënë çdo gjë në fushë dhe kanë kënaqësi për të përfaqësuar Shqipërinë. Kemi edhe 24 orë kohë për të menduar. Kemi një udhëtim drejt Valencës, ku do të ndeshemi me Ukrainën. Kemi ndeshje të rëndësishme, do të mbyllet ky cikël, do të vijë momenti. Performanca e pjesës së dytë nuk ishte si e para. Pas atij 15 minutëshi luajtëm mirë. Polonia bëri kundërsulme dhe u mbrojt. Në pjesën e dytë patëm një shans për ta mbyllë ndeshjen, por është e vështirë. Nuk jam i zhgënjyer për paraqitjen e lojtarëve. Kam respekt për Poloninë. Iu riktheva një ndeshje të para 4 viteve. Nëse do të bënim golin e dytë, do të ishte e vështirë për ta. Është një ditë e trishtuar dhe paguam një çmim të lartë në momentin që nuk arrim të shënojmë, deklaroi ai.